Përshëndetje dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Sot kemi të ftuar një personazh të veçantë i cili njihet për protestat e tij unike në llojin e tyre dhe një nga protestat me të cilën ai kulmoi në protagonizmin e tij ishte edhe ajo e goditjes me vezë dhe kos ndaj eurodeputetit Fredi Beleri. Bëhet fjalë për zotin Dilaver Nelaj. Zoti Nelaj, përshëndetje. Ju përshëndes juve në studio dhe publikun e gjerë që ndjekësit dhe ndjekësit që i kemi në anën tjetër të xhamit. Ju përshëndes dhe mirë mbrëmje. Zoti Nelaj, ju njiheni si një protestues dhe aktivist i veçantë në llojin tuaj dhe do ta nisim me një pyetje se cili ka qenë rebelimi juaj fillestar në jetën tuaj. Po, rebelimet fillestare në jetën time kanë qenë që në kohën e Enverit, kur bënim protestat nuk ishin atëherë në mundësi e protestat ishte e vogël ose hiç fare, por atëherë ne bënim jo një flet për diçka kur nuk ne e shkolla se kishim probleme me biografinë. Pastaj kam bërë një kam bërë një letër ish në 86 në Ramizalis, që i shkruaja në qoftë se më shikohet çështja e shkollës së lartë, unë do kaloj nuk do votoj, se ishi koha e votave atëherë. Dhe të them të drejtën mua ma dhanë shkollën atëherë, sepse ishte për shkollë, për ndryshe ata të fusnin brenda dhe të kalpnin në burg. Pra, nuk është diçka e re kjo tani, kurse si model tani, si formë që protestoj tani, dhe më dhem shumë, më dhem sepse ka dalë jashtë zakonisht nga kryqet kjo kast politike, që nuk mund të quhet me klasë politike, aq më shumë elitë, kjo është një kast politike, ka dalë krejt nga kryqja këtij mulliri dhe bluat vetëm për një grup njerëzish e para punës, dhe kjo më bën të dalë në protest. Në protest më bën të dalë dhe diçka të protestoj, qoftë edhe në mënyra siç thonë disa atipike. Unë si dua ato atipike dhe kështu, po dikush duhet të dalë, del sepse aty nuk ka në protest, nuk ka ca protestagjin të shitur, janë 12.000 zonja dhe zotrinj, edhe ju i nderuar djalë në studio, 12.000 shoqata, sindikata dhe lloj aktivistësh si paguhen, si shkruhen nuk i marr vesh. Të gjithë i shohim, disa si njohim. Nuk e marr vesh. 12.000 shoqata duhet jetë plot sheshi Skënderbej ose dëshmorët e kombit ditë për ditë, duhet ketë njerëz në protest. Asnjë nuk del atje. Edhe kjo më bën shpirtërisht të ndihem jashtëzakonisht keq. Kur shikoj që jo vetëm sindikatat, ato 12.000 shoqata sindikata, e shoqërinë civile, ku diun se ç'janë këta që s'bëjnë asgjë për protestën, po mbi të gjitha nuk shikoj studentët, se janë zhgënjyer të drejtë kanë. Edhe ajo pjesë e studentëve tani që janë zhgënjyer për 35 vjet, u zhgënjyen një herë nga Enveri, u zhgënjyen edhe këta tani janë të zhgënjyer edhe nga vetveti situata politike dhe ekonomike e vendit. Tani ata e kanë rënë nën kokat e punë, tani edhe flen gjumë se s'kan nga ja bajnë. Kanë vetëm drejtim, edhe drejtimi i shkollimit të tyre është për të nisur jashtë shtetit. Prandaj protestoj. Çfarë ndodhi me ju në vitin 1988 pasi i shkruat atë letër Ramizalis? Në 86. Më falni, 86. Po, më erdhi sekretari i dytë, ishte sekretari i dytë i Komitetit të Partisë Rrethit Kruq, ka qenë sekretari i parë ishte atëherë Xhelil Gjoni, dhe kishte dërguar aerodrom. Pranjosin erdhi në fshat dhe më tha, ti do votosh, kurse atë çështje ne mos e zgjidhsa unë në mënyrë institucionale, do ta zgjidh në mënyrë personale, se kam motrën në Ministrinë e Arsimit. Domethënë ai e mbaron ta atë. Dhe e mbaroi. Mua me qua në ekonomi, ka që kusdoja, unë doja të isha në gjuhë të huaja, në letërsi, në filozofinë e drejtimit e gjera, nuk me lanë, me dogjen, dhe vuaja për të kaluar atje, do më thënë, nuk isha nësuar unë me 5, me 4, që të rëzoshon në provime, në kampës, unë ishe në zënës, jo i shkëllqyër, pa i 8 ose i 9 po, e kisha të barazuar anën autodidaktike me anën didaktike. Andaj, do më thënë, na dogjen se, kur ke marrë vetëm një 5 në deftes, e them për ju në studio, e them edhe për zonjat dhe zotrinj, për ndjekësit dhe ndjekësit, në qoftë se një nxënës, një student del me deftes me notën 5, nuk ka që t'i jap me nxënësit, se po t'i jap atë njëshin mbi 4, ngelit me 4 për vete. Edhe të gjegin që në mënyrën kur nuk arrin ta bësh pasionin profesion, është në një farë mënyrë ngelesh mediokër. Po në qoftë se pasioni dhe profesioni nuk takohen në asnjë pikë, nuk konvergojnë fare, atëherë je i rënuar dhe vjen dita si sot. Si është jeta juaj e përditshme dhe si do ta konsideronit gjendjen e Shqipërisë në këto 34 vite që nga rënja e komunizmit?
që nga rënje komunistit, unë kam vetëm një gjë për të thënë, që të përqendrohem. Mbi dishina, mbi ëndrat që kemi thurur atëhere dhe mbi realitetin e sotëm. Asnjë njeri në vitin 90, kur u bë ndryshimi, 89 gjera muri i Berlinit dhe 90 që i dolën shenjat e pas Hungarisë, e pas Rumanisë, që ndodhen me Ceaușescu dhe me Elenën atje, që ju bën që bën, kur kush nuk e kishte planifikuar, që do vim në këtë ditë, që do kemi sot pas 35 vjetësh ujë me orar, që do kemi pensione të them të drejtën mizerje, që gjinat i thua që është pension ai, që do kemi një përkrahje sociale, ta them një përkrahje sociale 30.000 apo 40.000, kur një grua e kryetarit të bashkisë blen 300 euro ose 400 euro një palë brek. Këto janë gjëra të rënditse miku im. Këto si kemi pritur. Ne kemi menduar se do kemi njerëz idealistë, ata që ishin në fillim që dolën, disa mashtrues, ordiner, gangster, që u treguan gjatë rrugës, o bën miliarder për vetë dhe lanë gjendjen e Shqipërinë në këtë deregje që s'ta merr mendja. Asnjëri prej nesh nuk e ka pritur që Sali Berisha sot të paguat të avokat 500.000 euro në një vend kaq të varfër, me ujë me orar, me hallin e Zotit. Asnjë njeri nuk e ka pritur që i vllai Erveliaj të paguaj 300.000 euro për të marrë avokat amerikan dhe marrin konsulent dhe avokat nga më të shtrenjtit në vendin më të varfër të botës. Kjo është gënjimi. Ku nisëm dhe ku dolëm? I thonë në fjalë në gjuhën popullore, i thoni na doli vinja në fund, që do thotë e nis vinja në Arës për ta çuar nga mali atje, për ta çuar në krye të Arës këtu, lart, dhe të del vinja këtu ujt nuk vadit asgjë. Ke bërë gjithat e punë dhe del sot nuk e asgjë. E doni me të shkoqur punën. Ja t'ju që unë pak sa sot, në ditët e sotme. Ne atëherë kemi patur një profesor, doktor, Sali Berishën, në 90 që doli dhe Edi Rama. Kanë qenë këta dy janë përplasur. Këta të dy janë përplasur, në 18 dhjetor dhe në 4 janar që e mbajtën të fshehur. Kush është sot, kush janë dy emra që janë më të përfolurit në situatën politike të sotme? Nuk ju shkon gjemendja. Janë duke mua vetet na ikën të me ikë truri. Alfred Beleri në një anë dhe Vrenozi Korçës në anën tjetër. Në dy të tkun, dy analfabet funksional, që si e kanë ide në shkrimit as leximit. Se po s'di të shkruash, nuk di të lexosh, të duhet vend presja, pikpresja, njëra tjetër. Si ka mundësi që gjithë klasa politike, Sali Berisha të ketë Fredi Beleri si kalbete, ndërsa Edi Rama të ketë dëshirë, të ketë kalbeteje Vrenozi. Po këto ja pra ku po këtu i thonë të dalësh piramid dhe shoqëria shqiptare, nga ana tjetër pasive. Padrejtësia, thonë kokat e mençura, mendjet e driturat e botës, ka një alati më i mirë i padrejtësisë është heshtja, dhe neve jemi mësuar me padrejtësi, me padëshkueshmëri. Dhe heshtja jonë vetëm sa e fuqizon, e ka fuqizuar, dhe na dobëson neve të shkretët. Na dobëson, na rënon, na zvuglon, sepse ikin jashtë tani. Ata ikin nga kjo se nuk gjen vend. Se nuk gjen vend atje. E dini kush ka ikur nga Partia Socialiste, e fillojmë nga këto që janë. Për të larguar Arben Male, kanë hequr atje, e kanë vënë Arben Ahmeta, një hor, një hajdut, një brac, atë Sajmir Tahirin, atë tjetrin Elion Veliaj, erdhën atje se ishin të panjohur, o burra, edhe këta tani këta bën namin e zi, vovën, ropën, s'lan gje pa bërë. Dhe personalitetet e vërteta që kishin një prestigj politik, që nuk avinin që avinin dorën diçkaje, se do thonin për te, për Arben Male, për Namit Toklen, për dikën tjetër që ishin në ata anë, që i hoqi si gjaketat e vjetra. Nuk e vinin ata dorën, se do thonin, ti je personalitet, i thonin edhe, ti je shkrimtar, apo ti je profesor, apo ti je njeri me prestigj. Në fund të fundit, po të më shikosh mua të vjedh, nesër pas tesër 100.000 euro, do thuash po ti la vetë të dinim ndryshe. Kurse ta ishin ordiner, i futi atje në majtë e vendit, duke ditur që kishin edhe tendencën për të vjedhur, sepse një njeri që ka tendencë për të drejt luksit, ai po ta vesh në pushtet, ai dihet që do vjedh. Ne e dinim edhe për Ahmetin, edhe për Tahirin, edhe për Veliajn që ata tentojnë nga luksi. Të besh atje të çohesh e të dalësh, se flasim për konkreten,
Me ndiqni ju mua tani. Po. Atëherë, shikon atje një pa bërë asnjë ditë punë, vendasëm në Kështjell. Po kjo bën mu. Mirë po ja që ndodhi. Në ana tjetër shikon Berishën atje. Po pse ere për nevojë të Partia Demokratike për Fred Belerin dhe për këtë Vrenozin ka nevojë. Në anën tjetër i ka lënë atje Dashehen e ka hedhë në një anë. E pse në Lezin e ka hedhë në një anë. Sa të tjerë personalitete që hodhi përpara, Eduard Selamin që mbaj në të 90-ën. Me përpara e pati Berminjan, e pati Degdisur edhe atë Gramos Pashkon. Ishtë punuar me një strategji për t'i monopolizuar partit dhe i kanë vënë në kontrol këta të dy që 2008, Rama dhe Berisha, edhe i kanë zirë të tërë jashtë këta të tjerit, të tërë jashtë, bëj si duan. Dhe tani, sa herë kanë bërë në një përmirësim, pas asaj marrëveshje, kanë ndjekur një strategji përmirësimet e vogla, si puna e Sergej Bubkës, ka qenë njëri që bën të kërcim në Shkop, e përmirëson të rekordin çdo vit nga 1 centimetër. Hungry Book me nga 1 centimetër në vit, 20 vjet, edhe këta ka që në 2008. E po shkem prap 20 vjet me marrëveshjen e 2008-s i kanë nxjerrë fundin vendit, partisë në fillim të fare, pastaj dhe gjithë vendit. Ajo është që na zgënjen më shumë në ditët e sotme, që takohemi dhe kujtojmë ata studentët edhe profesorët atëhershëm, aktivistët atëhershëm të 90-s, shikojmë edhe partitë e reja. Pa filluar akoma, kanë marrë drejtimin dhe retorikën e partive të vjetra. Dalin atje dhe bëjnë premtime politike. Unë nëse jam kryetari i partisë politike, unë nëse dal dhe i bëj të gjitha edhe premtimet të ekonomisë, edhe të politikës dhe diplomacisë vet, ato janë premtime politike. Nuk ka gjë atje teknike, dhe ne kemi nevojë për teknicen që si kemi brenda, që duhet i tërhiqim dhe nga jashtë. Dhe ata duhet të ne kemi menduar se këta të rinj, qoftë Alin Qori, qoftë Shabani, qoftë ky tjetri Lapaj, qoftë Panosoko, do dilnin atje, nuk flas për Agron Shehel, sa ai ka hedhë 3 milion euro në fushat dhe dieta e punës, ai biznesmen, ai shef politikën si biznes, ka të drejtën e tij, po ne shkretit nuk kemi biznesmen dhe nuk kemi vend që mban bizneset të tilla, kurse këta të tjerë, këta të rinj që shikojmë ne, këta nuk të vinë atje me një staf që të thotë, ky është stafi im. Në anën e ekonomisë do kem filanin, në anën e politikës së brendshme filanin, politikën e jashtme filanin, diplomacinë filanin. Ti vjen atje përpara, edhe shikon, ke të shikosh përballë, nuk kanë asnjë. Dhe kur i pyet, ju thua, ore, në qoftë se humbisni, si do ndodh me ju, do ikni, se të kanë humbur ka 8 vjet, 10 vjet, s'kan bërë asgjë, do mblidhet partia, thonë ata. Në qoftë se partia na lën, po ashtu thotë edhe Berisha, ashtu thotë edhe Rama. Do mblidhet partia, do rri prap kryetar. Po të tha do mblidhet partia, do rri prap kryetar, duke thënë. Dhe shikon atje retorikën, që është zgënjyese, e këtyre të vjetërve, që grinden me gazetarët, se janë bërë dhe gazetarët nga ana tjetër, këta që janë moderatorët e mëdhej, spin doktorët e mëdhej, janë bërë pjesë me pushtetit. Një pjesë janë bërë pjesë e krimit, sepse paguhen edhe nga krimi kemi parë. Që ti thuash atij? Investigativ thot atje nga njëra anë, nga ana tjetër shkon dhe merr pakot me lek nga krimi. Që investigim bën ai? Prandaj bën Beleri si donë. Dhe dash shembull e Beleri tani se është në gjega i mua, sepse akuzohet për shumë gjëra, ka bërë shumë gjëra. Nga ana tjetër shikojmë edhe gazetarë që paguhen nga oligarkë. Sapo ti përmendish oligarkun në studio ai hidhet përpjet del nga shinat, nuk din ç'bën, prish emisionin, shën të ftuarin, i bën të gjitha të zeza. Ishte këta tani, këta të rinj, në vend që të ndryshonin dhe të kishin një fjalor më diplomatik, këta nuk mbajtën as fjalor politik, po u futën në fjalorin direkt mediatik. Edhe u bën atje, u konsumuan, pa dalë akoma në are. Shot mendja ime, do shte e kam gabim. Ka njerëz që dinë më shumë se unë, sigurisht. Por janë një pjesë atyre që dinë shumë më tepër se unë dhe e kanë vendosur të heshtin, të bëhen palë me të keqen, të bëjnë aleancë, janë të korruptuar, edhe heshtja korrupsion është, drejtëgishtin ati që hesht. Jam profesor, thot, jam doktor, jam akademik. Asgjë nuk jepër, derisa hesht kur shikon vendin tënd, popullin tënd, të zvoglohet ditë për ditë edhe të rrudhet, nuk je as akademik, as profesor, as intelektual. Se intelektual je në qoftë se ke një mendim më publik nga pjesa tjetër e shoqërisë. Sa ashtu për më ngrënë për vete ka sa dush si puna jote, a nuk e bën mendimin tënd publik. Që intelektual jeti, që akademik jeti, që profesor jeti, asgjë nuk je, as artist, asgjë. Thot mendja ime, kush është me Zotit ta thot, atë thashun.
Si mendoni, pse Shqipëria ka përfunduar në këtë gjendje në këto 34 vite? Është faktori e parë punës, është si të ta them unë tani, janë shumë arsye, janë shumë faktorë. E parë punës ne menduam e u varëm shumë shpresa të këta demagogët. Këta dy demagogët kryesorë, edhe ata përpara, po ata u largua gjatë rrugës. Po thot dikush bën një njoll, një gjë, po u largua. Këta dy demagogët kryesorë që kanë patologji për pushtet. Këta duan të bëhen pjesë e historisë duke qëndruar sa më gjatë në politikë. Më njëherë njerëzit kanë qëndruar për një kohë shumë të shkurtër në politikë dhe janë bërë pjesë e historisë politike botërore. Churchillin e kanë hequr, ka fituar luftën, ka qenë pjesë e fitores së luftës së dytë botërore, dhe pastaj nuk u votua dhe prapë ai ka ngelur sot në historinë botërore. Me të gjitha ato të thanat dhe të bërat e tij, këta duan të na imponohen. Dhe kjo është e keqja, sepse sa më shumë këta rrinë në pushtet, aq më shumë njerëzit e kuptojnë që nuk kanë shpresë të çajnë. Dhe njerëzit sa më shumë e shikojnë që s'kan shpresë të çajnë brenda për brenda vetes, se nuk e gjen, atëherë ikin jashtë. Sepse zotëri nderuar, sepse nuk kanë lënë në Shqipëri shtresë të mesme. Ja, duke qenë gjithmonë në pushtet, e kanë shqyer vendin, ose të gjatë, ose të majtë. Nuk kanë lënë njerinë e mes, nuk kanë lënë shtresë të mesme. Nuk i shikon, merri komisionet zgjedhore. Nëpër komisionet zgjedhore dhe numëruesit, edhe ato brenda pjesëtarit të komisionit, ke për të gjetur njerëz që vinë, i kanë parë që në vitin 1996, atëherë kur doli me 24 maj, që doli Berisha dhe mbushi kutit dhe i dilnin beteprit. I kemi parë edhe në 2021, kur doli Rama në të vetën dhe e bëri tërmet duke paguar e duke vjedhur votat. Pra ata janë që aty. Pse janë ata aty? Kjo është pyetje që bëhet gjithmonë. Në qoftë se para pak ditësh kisha një libër e politika dhe mafia. Atë parathenja ja kishte bërë një shkrimtar i madh, Carlo Levi, atij librit. Ata nuk janë do si do. Një gjë thoshte atje, fliste për Don Calogero Vincini, edhe për atë Laqin, si e ka pasaj, edhe Genovezën e sa të tjerë. Cila është dëshira më e madhe e mafjas? Këtë thoshte ai. Dëshira më e madhe, kërkesa themelore e mafjes dhe e krimit të organizuar është që të verë dorë mbi votë. Kaq. Në qoftë se i ke lejuar krimit të organizuar dhe mafjes, mundësinë ja ke dhënë që të verë dorë mbi votën tënde dhe timen, ai nuk ka nevojë për asgjë më shumë. Ai ka 1000 mënyra dhe metoda për ta tjetërsuar vullnetin e popullit. Dhe këta votues, që janë këta votues prapë të njëjtët, por kemi këta numërues, kemi këta pjesëtar të KQZ-ve të njëjtë, janë po ata të atyre dy partive, këta i kanë dhënë dorë edhe mafjes së majt, edhe mafjes së djathtë, i kanë dhënë dorë të lirë të vota, dhe shkojmë në votë dhe vota jonë përkthehet siç duan ata, jo siç kemi votuar ne, i numërojnë në tavolinë, edhe brenda partive. Se po të njëjtët janë. Ata vetëm sa që janë ata ajke e mafjes brenda partive, edhe ja vodhën, siç ja vodhën i pse në lezit atje vajtit të konkuroj me Berishën, i vodhën 300 vota. Del tjetri thotë unë do bëj rikandidim. Ai rikandidimi rikandidim do të thotë që do dalë prapë ky kryetar, qoftë Berisha, qoftë Rama. Siç doli Rama, bëri rikandidim dhe doli. Po prek vota në këtë sistem që jemi, po le mafjen që të futet të verë dorë mbi votën, ke mbaruar. Këtë e thoshte ai, e thonë të gjithë tani, e din. Ne i kemi lënë këta të vënë dorë mbi votën. Në qoftë se i shikon tani që dalin në skajet të të në Encrochat, në përgjimet të ndryshme, atje të dalin duke vënë dorë mbi votën. Hapur, jo, po do më thënë rëndshëm, qoftë në Dibër, qoftë në Shijar, qoftë kudo, në Tiranë, kudo.
vu dorë mbi votën, ajo votë është kot, ke votuar kot sa shkon ditën e zgjedhjeve. E dhimbshmja është një diçka e vogël, me këto listat e mbyllura që më ka bërë mua përshtypje dhe kam patur edhe diskutime me njerëz. Jam habitur me partitë e reja, qoftë me Lapaj, që është jurist, qoftë me Qorrin, qoftë me Panosokun, qoftë me të tjerë, që janë vazhdimisht në komunikim publik. Janë me ju, me gazetarët, me politikanët, me masën, vazhdimisht me njerëzit. Si ka mundësi që pasi u miratua nga gjykata kushtetuese ai vendimi për t'i patur 1/3 të mbyllura dhe 2/3 të hapura, e kupton? Si ka mundësi që asnjëri nuk e bëri një përpjekje të vogël për ta çuar, për ta ankimuar në Komisionin e Venecias, për ta çuar për shqyrtim atje, për mendim atje. Si nuk doli njeri, as Lapaj, as Soko, as Alin Qorri, as njeri, me njëherë u bura për të futur atje brenda të marrim në një karrige deputete dhe ka që mbaron. Ore nuk rregullohesh Shqipëria se bëhem unë deputet ose bëhem unë president, bëhem të vetja, as ju, as dikush tjetër. Prandaj, merri, domethënë, mua me ka ardhur keq nga këta do thoni ju jo. Se unë njoh këta që në fillim, edhe ja kemi hequr shpresën sepse nuk kanë kërkuar të falur. Ne duhet kërkojmë të falur të gjithë, edhe unë edhe ju. Si ka mundësi që e lam këta për kaq vjet dhe nuk bëm asgjë. Të paktën të kërkojmë të falur që herën tjetër mos jemi më të heshtur. Që herën tjetër mos jemi më të gabuar, po të jemi fajtor. Nuk kërkojnë falje për gjithë atë neglizhencë që kanë treguar gjatë gjithë kësaj kohe, që është një etapë historike, janë një breze, por afrohen 2 breza të djegur. Ta kishin quar atje. Nga këta më vjen keq. Shumë keq me ka ardhur nga Romeo Kara, miku im Romeo Kara. Ja kam thënë edhe publikisht, zotërisë Kara. Bëni diçka që të shkojë i vendim në Komisionin e Venecias. Ata do japin një sqarim, një diçka që të paktën herën tjetër të mos ndodhë. Mundësisht që ta anullonin që tani dhe të kalonin në zgjedhjet parakoshme. Unë tha jam kundër kësaj atyre rrugëve për ta çuar në instancat e huaja ndërkombëtare. Domethënë, kur ta thotë Romeo Kara këtë, imagjino për ta tjerë. Kur të thotë edhe jemi ftohur shumë zonjat dhe zotëri. E kuptoni zotëri? Jemi kaq ftohtë të thellë me të dy krahët sa sta merr gjemendja. Imagjino se si mos të tërhiqen pjesa e kastës mediatike, politike, juridike, të cilët kanë zhvatur gjatë kohës. Janë të krellur në pasuri dhe janë plotësisht të shantazhueshëm. Një kastë të tillë totale, qoftë akademike, qoftë politike, qoftë juridike, ata të juristët, qoftë të gjitha drejtimet, një kastë të tillë që është kaq shumë e shantazhueshme, kjo është arsyeja sepse ne jemi në këtë gjendje, qoftë në aspektin personal, qoftë në aspektin social. Domethënë, qoftë si njeri, qoftë si shoqëri, që të themi shqip të dyja, mos të përdorim fjalë të huaja. Prandaj jemi, sepse kemi një kastë që ka bërë namin e zi në 35 vjet. Kanë bërë namin e zi dhe kushdo që t'ju thotë diçka, atyre ka mundësi t'ju ambyll gojë. Siç u ambylli ambasadori amerikan kur i vuri 140 deputetë t'i bien vetes duke i vënë që të votojnë reformën në drejtësi dhe njeri prej tyre e ka votuar me duart e lidhura. Nga burgu ka votuar, pse? Me një fjalë. Sa Amerika i din të gjitha gjuhët, prandaj është shtet i madh. Si ju tha, juve i njeri, do s'ka se mbani mend 2016 si tha. Ne tha, nuk detyrojmë njeri të votojë. Ne bëjmë disa oferta të pakundërshtueshme. Ofertat pakundërshtueshme zonja dhe zotrinj bën vetëm mafia. Po Amerika kur është fjala për mafiozët është mjeshtre dhe din ti bëj mafiozët të ulin kokën. Dhe i bëri të ulin kokën sepse ju tha në qoftë se ju gaboni dhe kundërshtoni reformën në drejtësi, unë për ju di gjëra që ju hedh në erë të gjithëve dhe i vuri atje këtë kastën që po them unë, të korruptuar, të degraduar, të kalbur, që kanë menduar vetë për vete dhe as pak për popullin, i vuri atje të votojë njëri pas tjetrit. Ja, pra kjo është kur nuk ke një elit në ballë, atëherë shteti del piramidë, siç ka dalë. Dhe vjen këtu një Fredi Beleri në mes të sheshit, me dosjen e dorë, që nuk din, unë njoh gjuhën letrare greke më mirë, se unë e kam të mbrojtur. Edhe gjuhën e vjetër, greke, deri diku, kam leximet në antikitetin grek,
vjen me dosje në mes të Tiranës, e shikoj unë kur doli atë ditë, që qellova me kozë dhe me vezë, dhe prapë do t'i hedh në dosje, Fredi Beleri kishte dosje në nësjetur. Po jeni në Terezi, po ku kemi arritur, po ku shkon kjo botë, më mirë thonë ata në Portogal, në ato shfaqet e estradës. Fredi Beleri me dosje, hajde me një hekur atje, me qelës poligonë, apo me një qelës angleza, diçka, si hidraulik. Hajde në rregull. Edhe pa qelësa, me një qese me një çantë, normalisht, po jo me dosje, eurodeputet. Ja, pra vjen sekretar në përplasje me njëri tjetrin, i krijojnë mundësi kujtdo, qoftë të brendshëm, qoftë të jashtëm, që të vi këtu dhe të bëhet pasha aga, siç kanë bërë gjithmonë. Kështu më duket mua. Prandaj, e them unë që prandaj kemi humbur shpresën e para punës, sepse nuk bëjmë asgjë për vete, se s'na lanë. Se kur nuk të lënë të bësh qarkullim, ata brenda partive nuk lejojnë qarkullim. Po përderisa nuk lejojnë qarkullim ata brenda partive, qoftë Rama, qoftë Berisha dhe zgjedhën të vetët, ajo është qarkullimi, është zonja dhe zotrinjë, është diçka që vjen nga lart. Nuk vjen qarkullimi nga poshtë. E kanë provoni në kohën e Partisë Punës me çap broç kullakot me kohë, s'bëhet asgjë. Ajo piramida ishte në blok. Dhe vinin atje ata që ishin atje, e shkarkonin normistin, e shkarkonin sekretarin në kooperativë apo në ndërmarrje, dhe e vinte këtu në Tiranë, traka rregullonte, e kishin shkarkuar nga sekretari, bënin kryetar. Jo mbushet mendja. Pra, të gjitha këto vinë nga lart. Përderisa atje nuk ka qarkullim, nuk ka meritokraci në parti, po vën kryetari ata që don, ata që i servilosen, merr edhe 1-2-3 veta kështu për tallava, si Vrenozi në ca të tjerë, ashtu dhe, edhe mbyllet dhe tjetri tani shkon dhe në parlament dhe bën atë fjalin e grinjës si në Big Brother, Big Brother është ajo, edhe thot ai riu që si të futem unë në politikë, thot, ai të shan nënën, baban, motrën, vëllan, gruan, të gjithë, ai të sulmon fizikisht, ai të zën thot podiumin dhe se le të flasësh kur ti ke diçka për të folur për vendin tënd. Edhe detyrohet tani, tërhiqen rinia, të zhgënjyer nga njëti me përpashëm, nga breza që erdhën, humbi gjyshi, u do babaj, do digjet edhe ky, i zhgënjyer nga realiteti që shikon në parlament që duhet të jetë tempulli i diskutimit, tempulli i meritave, dhe është bërë, të mos ta them si është bërë, që nuk është për të futur, nuk të vjet ta dëgjosh. Menjëherë ata heqin sa po të dalë diskur njëri nga këta, që i kanë parë për 35 vjetë që duke bërë pasuri për vetë dhe asgjë për Shqipërinë, në punë e parë i bëjnë ose në telefon, ose në televizor, i shtypin butonin edhe e kalin në stacion tjetër për të parë diçka, tallava, Big Brother, për pufe, gjërat e tilla. Janë arsye të shumta, po disa nga arsyet më duket se janë këto. Zotin Elaj, si lindi ideja për të protestuar në mënyrën tuaj të veçantë? Po i kishin provuar mënyra të tjera, dhe nuk quhet protesta jo. Një protestë që nuk nis, shiko si është puna, e para punës ai që po protesta është diçka e vështirë. Ai që bën protestë kërkon liri, dhe liria është jashtëzakonisht jo të gjithë e duan liri. Shumë veta u alen të tjerëve për ta menaxhuar lirinë e tyre. Edhe këta që shikoni ju militantët, këta zyrtarët, pushtetarët, e dorës së dytë dhe të tretë, e kanë të vështirë ta menaxhojnë lirinë e tyre dhe ja lën ta menaxhojnë kryetari, sekretari, dikush tjetër. Ka edhe njerëz ama që janë si të them rebelde, se unë nuk mund të them që jam disident. Ja t'ju jap një shembull. Disident është i Psenelezi për shembull. Pse? Sepse ai ka një parim. Parimi i tij nuk është si imi, që të dalësh atje dhe të protestosh për atë gjë që të dhen. Ai ka një parim tjetër, një mënyrë tjetër i Pseni, që unë e kam mik, edhe shkoj mirë me te. I Pseni thotë, me mirë 10 vjet dhe i organizuar, se sa 100 vjet po i pa organizuar. Dhe më thënë, ky është disidenti, që e do në organizim, që pranon disa, po jo gjithçka. Kurse unë jam në kuptimin rebel, unë kur kam vepruar, e kur kam bërë diçka si punë proteste në kohën e Enverit, unë këta tani do ishte e pamundur, por i pash i kam pritur ama, i kam pritur 30 vjet që të bëjnë diçka, afër 30 vjet, 20 vjet që të bëjnë diçka
që ka kuptim. Mirë pa jo, njerëzit që dalin në protestë si ordiner, duke thënë në radhë të parë ata thonë po unë që fitoj. Përderisa në protestë e dalë si mercenar, asgjë s'do fitosh. As ti, se aty që do fitosh pak më shumë se një fesmill është, dhe shoqëria nuk do fitoj gjë nga protesta jote. Ai njeri që del atje me shprehje në një ordiner, një cili po e përsëris thot, mirë po protestoj, po unë që fitoj, dhe nuk e kupton që ai do fitoj me anën e ndryshimeve që vinë në shoqëri, ai ka dalë kot aty. Unë këtë e ngjej dhe e kam kuptuar. Po nga ana tjetër, unë lirin time nuk dua qoftë sa do i vogël që t'jem, i varfër që t'jem, halëgjit që t'jem, prapë se prapë atem lirin time dua të menagjoj vetë. Nuk kam frikë të menagjoj lirin time, sa do që vuaj. Janë njerëzit të zonja dhe zotrinj, e janë si puna e zogjve. Disa zogjë shkojnë në përbaltër, në përpluhur atje hanë, aty janë, në një tharhime diçka, ka ca zogjë që shkojnë me lartë paksa, ka ca që janë si pëllumbat akoma me lartë. Janë ata shqeponja që atje sakta hanë edhe ata, se mos mendo se hanë shumë. Mirë po ata fluturojnë lartë, atje lartë ka oksigjen, ajri është me rralluar, dhe jo të gjithë kanë mushkri për të ngjitur atje lartë, duhet ta kuptojnë disa këtë që them, sepse te Beleri kishin dalë përpara shumë veta, por në momentin kur Beleri kishte ardhur atje, ne si shqiptar kishim rënë te pushkët e gjata, se po vinte një njeri, e jo një njeri zakonshëm, i akuzuar për vrasje, e pa provuar, po nuk i dihet, se është në shqirtime si për prap, për të rihapur, uroj të rihapet, dosje e peshkëpisë. I dënuar për armbajtje pa leje në pjesën greke, kapur në Greqi, me armët e peshkëpisë dhe i arrestuar në Berburg. I dënuar në Shqipëri për nxitje të urrëties etnike. I dënuar edhe për vjedhje votash. Dhe vjen ai me qyrkur në evropian në Kurriz dhe të bën komand këtu, del dhe të thot atje, ju nuk keni bërë progres në drejtim të Bashkimit Evropian, një njeri i tillë me gjithë këto damka, e atëherë nuk mjafton i nderuar gazetar, nuk mjafton të dalësh atje me një pankartë, kështu të shkruar, e ti dalësh përpara të shkruash një dy fjalë këto. Nuk mjafton të dalësh as me një tabelë. Jo, në rastet të tilla njeriu duhet të zemrohet. Dhe me po ja jap përgjigjen siç e ka thënë Aristoteli, që e them sa herë. Njeriu thotë që nuk zemrohet, nuk acarohet asnjëherë, ai është i gjotë. Ai që zemrohet për herë, ai është i marrë. Ndërsa njeriu i urtë thotë zemrohet atëherë kur duhet. Dhe ai ishte momenti për të zemruar, se s'kishte rrugë tjetër. Janë edhe raste të tjera që duhet të zemrohen, por po shkoj prapë aty ku e fillova, afërsisht ku e fillova. Përderisa shikon njerëz të tillë, si Beleri dhe sa si Beleri këtu, ndonjë tjetër afërsisht si ai nuk është asnjë, ai është prototip, të bëjnë si të duan. Dhe nga ana tjetër, 12.000 shoqata dhe sindikata, të shoqërisë civile, aktivistë, sindikalistë, që s'janë asgjë në botë, të jenë këtu dhe të rinë me duar kryq me sa tabela, duke veshur, shikon edhe atje disa firunj me kësulhunj që mbulohen me flamunj, si majmunj, do dalësh vetra, dhe do dalë një 61 vjeçar, mosha ime atje, për të përplasur me këte, se nuk ishte rrugë tjetër, nuk mund t'i lësh të tillë njerëz, zotëri nderuar gazetarë dhe ju, zonjë zotëri që na ndiqni në anën tjetër, të tillë njerëz paguhen nga jashtë. Paguhen për të bërë një protestë sa për të larë gojen, që të thonë u bë protestë, paguan Athina, paguan Beogradi, paguan Moska, paguan dhe të tjerë, u bë diçka në Tiranë, thonë ata, bën një dy foto, hajde, edhe japin dhe një lajm kush e di se ku. Por ata vazhdojnë me mënyrën e Bukës, pa e sjell prap Sergej Bukën në këtu, i e kalon të çdo vit nga 1 centimetër dhe han bukë edhe këta që shikoni ju, që s'dinë, këta të shkretët që shikoni ju, këta sulhunj që mbushën, që ta firunj, që sulhunj që mbulohen me flamunj, këta nuk e dinë se kush është nga pas dhe kush i paguan dhe çfarë dëmi i bëjnë vendi. Edhe han ditë për ditë nga 1 centimetër ose vit për vit nga 1 centimetër e sin rekordin.
e përmirësoi thon rekordin Hasani, Hiseni, Sula, Leshi, Spiro. E bëjnë nga 1 centimetër nga 1 centimetër, e keqja vjen aty ngelet. Sepse nuk duan që ta thyejnë rekordin një herë më një. Tani me Belerin ata, që shikoni ju, nuk kam se të dalin se kam mbaruar punën me Belerin unë. Tani duhet të merren me diçka tjetër. Mirë po ata janë mësuar nga pak sa për të quajtur kolla në punë, edhe Leshin në protestë, po e them atë ose Dilaverin në protestë në vend të tyre. Thash edhe një herë, dalin aty firunj, kësulhunj, mbështillen me flamunj, për të marrë ndriçim nga flamuri, e bëjnë e dini, duhet se jeni gazetar. E marrin atë flamurin dhe e bëjnë dhe pis. Se e flamuri është simbol kombëtar dhe simbolet e tjera kombëtare. Nuk është për të veshur, as për qylat, as për kostum, as për gjë tjetër. Jo. Ai është bërë për të mbajtur në dorë kur shkon në luftë. Flamuri mbahet në dorë, ai që ka flamurin është flamurtari, bajraktari, flamurtari, ai që prim përpara, ka bajrakun, ka flamurin në dorë, edhe prim përpara në luftë. Dhe prapë se prapë, edhe dami mund të bëhet pa ai duhet ketë flamurin në dorë dhe kur rrëzohet ti bie ki e merr tjetri. Jo të veshësh flamurin atje ta veshësh për fustan. Edhe sepse e duan për të marrë shkëlqim nga simbolet kombëtare, si strehe e fundit e Maskaravikut dhe poshtërsisë e horrave, e thonë dhe është thënë nga menjët të ndritur është patriotizmi, shfrytëzojnë simbolet e tilla patriotike për të dhënë pak ndriçim vetvetes. Po ke dalë 1000 herë në protestë kundër Belerit, ke dalë 100 herë, 200 herë, po nuk bërë gjë. Lere hik në shtëpi, të dalë dikush tjetër. Mirë po janë bërë dhe këta protestuesit si punë e politikanëve. Nuk ikin, sa që s'ka edhe zgjedhje. Jam shoqat thotë. Kur i shikon Morini në një protestë, unë pak protesta ka marrë pjesë në ta, shiqyr, se edhe s'me bie me ta. Kur i shikon se si hahen me njëri tjetrin shoqatat, se ndësaj të pranisë atje kanë për të paguar. I shikon shoqatat, sindikatat dhe këta si hahen, si grinden, si qenë me njëri tjetrin, e atëherë s'të bëhet të vesh në protestë. Duke parë këto gjëra, unë kam dalë atje vetëm. Kam dalë vetëm dhe jam përpjekur, pse të mos e them, pse ta fshe, jam përpjekur që të vazhdoj atë protestën, që nuk ka asnjë vlerë. Se në qoftë se je mercenar, nuk mund të quhesh protestues. Po në qoftë se protestat e vjen nga shpirti, atëherë je protestues. Shembull konkret. Në Greqi punonte një shofioni në një market. Ai djali ishte aktivist pa lek. Ishte aktivist me shpirt, me ideal. Dhe vazhdon dilte her pas here në protesta të ndryshme, po me thelb në Greqi. Ama paguan të ditën e punës edhe këtij të punësuarit në supermarket, mbyllin supermarketin, imagjinojeni, mbyllin supermarketin, paguan të edhe merrte edhe këtë atje. Dhe një ditë ky djali pasi mësoi gjuhën e bëri një pyetje shokior ishte, Tani mund ta ndjekaj një ditë të i bie rasti. E pyeti ki, po ti i tha, pse del në protestë? Ti shtëpi ke, fëmijë ke, punën dyqanin e ke. Edhe çfarë i përgjigj ki? Unë dal për ata që si kanë, tha, e para punës. Por dal edhe për të drejtën tënde, tha që ta shkelin si emigrant, që të shkelin me këmbë, dhe unë dal që edhe ty të mbroj. Edhe di si ishte reagimi këtij punëtorit shqiptar që ishte i punësuar aty, që nga ky moment i tha ki, unë do vi prap në protestë me ty. Sa herë të kesh protestë, unë do jem aty, por ndryshimi do jetë ki, tha, unë më nuk do paguaj, nuk do m'japësh lek. Dhe shkonte vazhdimisht në protestë. Tani që ka ardhur në Shqipëri, nuk shkon në protestë sepse nuk ka njeri të tillë që t'i pri përpara. Zotinela, një nga protestat e cila bëri shumë buj, pra një nga protestat tuaja, ishte ajo e goditjes me vezë dhe kos ndaj eurodeputetit Alfred Beleri. Çfarë mesazhi doni të jepnin me ato protestë dhe me ato goditje që bët ndaj Belerit? Në qoftë se Beleri do kishte ardhur në Shqipëri si qytetar grek, siç ka ardhur herë të tjera, gjitha këto, nuk do kisha qelluar as me kos as me vezë. Se ka ardhur, tu ka qenë, në Tiranë ka qenë, në Himar ka qenë, në Sarand ka qenë, gjithë Shqipërinë ka qenë për Beleri. Mirë po, është një domethënie e madhe. Ai në Shqipëri po vinte në kuadrin e një delegacioni evropian. Ky delegacion vinte këtu për të vlerësuar progresin e Shqipërisë në drejtim të plotësimit të kriterëve për të hapur për të vazhduar negociatat me Bashkimin Evropian. Pra, ai ishte jo vetëm si status,
edhe si rrugë, se rruga përfaqëson edhe statusin, do të thonë janë 23.000 euro në muaj, nuk është gjë e vogël. Plus që edhe ajo tjetra, sa ka çdo deputet i Parlamentit Evropian përfaqëson 1 milion banor evropian, po ta marrësh në tërësinë e saj, Evropën, që nga Uralet ku fillon ajo e deri në fund aty ku është në Lisbonë, në cep në Portugali. Një pushtet kaq i fuqishëm për një njeri si Alfred Beleti, thash edhe një herë, i akuzuar për pjesëmarrje në aktin terrorist në masakrën e Peshkopis, i dënuar për mbajtjen e armëve pa leje në Greqi, i dënuar për dhe kaluar burgun me procedura nga Shqipëria se ka shkuar fshehur në Greqi për të shpëtuar burgun për nxitje të urrëties etnike, i dënuar se është kapur në flagrancë me, ai thot me 600 euro, me 300 euro, me 400 euro, sado që tjetë, në qoftë se je kapur në flagrancë duke blerë vota, do bësh burgu në zotërinë e nderuar. Pra, me gjitha këto, dhe kur vje puna, Evropa duke na bërë një karshilek, mirë ky, Greqia dhe këta të tanët, po edhe Evropa more, të bëjë një karshilek të tillë, do më thanë që do e pranoni sepse u asjellon. Edhe Rama u fut brenda se Evropa, prandaj them se është klasë shantazhueshme politike, kjo kast, nuk është klasë kjo, s'unë them se bie jashtë në përbajtje. Kjo kast politike, që është shantazhueshme dhe Rama është i shantazhueshëm, sepse ky nuk do e kishte pranuar atë delegacion me Belerin brenda. Mirë po, nga që ata din gjërë dhe për Rama, siç din për të gjithë, edhe të tjerë, nga kjo kast që është më lepsur e tëra, edhe ata si duket i vunë kushtje, thanë, ai do vi aty, do s'do ti, edhe ai ndeti brenda në Zyrë. E kur u dorëzua dhe kryeministri, kush do dilte? Një nga populli. Në vend të prishur do thot dikush, me vend të prishur, po dikush do dal atje. Se nuk e kanë lënë ndonjëherë në Shqipëri të bëj si të dojë dikush atje, sepse i dha dikush tjetër atje nga mbrapa mbështetje. Jo, do dalë një shqiptar. Atje dola unë, e kam pritur, nuk e dija se do dilte, se thash do e lajmëroj, nuk po mori mendje se do dalë përballë. Ai doli përballë me gjithë ata tjerë dhe u bën ato. Por mesazhi është në drejtim të Evropës, sepse tani me 16 maj vijnë prap krerët e Bashkimit Evropian këtu. Dhe unë do jem aty sepse një ditë mua më kanë ndaluar gardistët, se ishte një gardist 2 metra, pa doja të hidhja Gonzatos vez. Mona atë vend, se ishte në takim në kryesinë e kuvendit. E ja kam thënë të gjitha në sy, sepse Evropa nuk është drejtë të na bëjë të njëjtin karshilek që na bën Sali Berisha, Edi Rama dhe Ilir Meta. Semi një popull i vogël, një popull në rënje. Para 30 vjetësh kemi qenë 4 milion, 35 vjetësh. Sot jemi 2 milion. Para 30 vjetësh këtu kishte rini, sot është mbushur me pleqëri. Para 30 vjetësh këtu lindnin njerëz shumë. Ishte numri shumë më i madh i lindjeve nga ato të vdekjeve. Sot numri i vdekjeve është shumë më i lartë, është më i lartë se numri i lindjeve. Dhe të na vish në këtë hall, në këtë kusur, me ujë në orar, me halle, me gjithë këto vështirësi, dhe të na sjellësh një njeri me një të shkuar, kaq terrë, kaq kriminale, kaq banale, sa Alfred Beleri, të na sjellësh si shembull i demokracisë në Shqipëri, duke na treguar në ne rrugën se si do avancojë drejt Evropës dhe drejt demokracisë, atëherë del nga mendja. Tani kush do dal nga mendja, thua ti, ata aktivistët që shkojnë dhe paguhen, jo. Doni ta dini ju. Dikush që flet, drejtoj gishtin drejtim atyre, dhe do e drejtoj, do e mbaj drejtuar ndaj tyre. Dini mirë, edhe ato lekë që kanë blerë kosin dhe vezët i kanë pas bërgj, i kanë marrë bërgj. Prandaj, kushdo që është në një bastard që mendon se më ka paguar njëri, ta mbaj mend këtë. Edhe lekët që intervistoj, bërgj i kanë marrë këto. Më kanë thënë gazetar, po më kanë thënë mos i bëj publike, jo se na dëmton, po ne kemi ndihmuar ty kur intervistoj njerëz ushtarët e Peshkëpijës. Borxhi ka marrë, mi kanë dhënë, edhe sot, në mes të Tiranës, pa deshur, nuk dua të ofendoj, ishte nga Hormova e djali. Premje tha ai ke për të marrë 60 pound. Dhe kjo nuk diskutohet, tha, jam nga Hormova, vi nga emigracioni, jam duke me në vendë, këto do i marrësh nga unë, sepse e di se ti nuk je i shitur. Po të ndihmoj, tha ai, dhe nuk ja kam thënë që do të bëj publike, ja po ta them. Por, po përsëris, lekët që kanë marrë kosin dhe vezët për Fredi Belerin
i ka marrë burg dhe s'kisha për ta lënë pa bërë. Prap po erdhën ata që t'na bëjnë të tillë Karshillek me Fred Beler të tjerë, prap burg ka për t'i marrë dhe prap ves ka për t'i hedhur edhe kos, edhe boje që më dalë përpara. Zoti na pas shëndosh inshallah, edhe na e bëjnë barë. Si mendoni, a ka bërë ai sa duhet drejtësia shqiptare për të zbardhur ngjarjen e Peshkëpisë apo gjithçka është e vulosur? Ish prokurori Ujgen Beci ka thënë që i kanë thënë të gjithë, edhe janë duke i thënë, po të shikosh gazetat greke, janë shumë gjëra që dalin gjatë rrugës. Nuk përputhen deponimet me realitetin, me faktet. Nuk përputhet faktet e njerit me faktet e tjetrit. Nuk përputhen deponimet e njerit me deponimet e tjetrit. Domethënë, në çdo vend ku ta kapësh atje mund të kapësh njerëz për t'i çuar brenda. Në çdo vend. Drejtësia nuk ka pas shtebej, sepse drejtësia ka qenë nën thundrën e politikës dhe dosja e Peshkëpisë është mbyllur me urdhër politik. Për momentin nuk do e them, vetëm se një gazetar i mirënjohur, nga më të mirënjohurit në Shqipëri, mua më ka thënë në tavolinë, në një grup njerëzish, jo vetëm. E imagjinoni ju se kush është, por nuk po e them me emër se më ka thënë mos ma përmend emrin për momentin. Më ka thënë kaq. Dosje për faktet për ta zbardhur masakrën e Peshkëpisë janë të gjitha. Po të duan qeveria dhe opozita që ta zbardhin, atë e zbardhin dhe gjithkush shkon në vendin e vet. Ata janë të qetë në varr ku janë. Ata ushtarë të tjerë që janë Zega dhe të tjerë që janë plagosur do jenë me të çliruar pas si t'jepet drejtësia, ndërsa ata të tjerë që janë autorë të asaj pune duhet të jenë në burg të përjetshëm. Për atë luftojmë. Pra, në qoftë se nuk ka vend dorë politik, po të mos kishte vend dorë politika, por atje është bërë një kompromis i fshehtë dhe e kanë mbyll me urdhër politik. Të gjitha të vendat, po përsëris, është një gazetar nga më të mirënjohurit në Shqipëri dhe nga më të njohurit në Shqipëri, që merret edhe me këtë, është marrë matë punë, po a them edhe këtë, edhe më ka thënë në tavolinë, në prani të 7-8 vetave. Janë të gjitha faktet për ta zbardhur, për t'i dhënë fund asaj pune. Ka urdhër politik dhe me marrëveshje politike, tinës ne, duke bërë si kundërshtar dhe duke qenë aleat, siç ne kanë bërë gjithmonë, duke na tallur, e mbajnë të pazbardhur. Unë uroj që një ditë vetë Dumani në këtë prag në fund të mandatit të tij, sepse atë nuk do e lënë, për t'i treguar popullit shqiptar se sa bëri për ata herojnë, për ata njerëz që i morën me qallë dhe i vranë, për t'i treguar popullit shqiptar dhe gjithë shqiptarisë se sa i Zoti ishte dhe si e bëri vendin, siç bëri në dikush në Kroaci, tjetri në Rumani, e sa të tjerë. Edhe Dumani, në qoftë se është tamam në pozitat që duhet, ai dhe ndonjë tjetër afër tij që do të bëjë diçka për këtë vend, ta çojë autoritetin e këtij populli në atë ku duhet, në atë sa ku duhet, të merret me të, e ka shumë kollaj për ta zbërthyer dhe mos të dëgjoj me politikë, se kjo s'është politikë. Në këtë stat ku jemi ne po e kuptojmë që kemi rënë në parapolitikë, se po të shkojmë në bazën e parë, në fillim, kur kemi arritur të kemi si personalitetet kryesore, si kuaj race të politikës shqiptare, Alfred Belerin dhe Ilir Vrenozin, mirë ne për këtë politikë, mirë ne për këta politikanë. Dhe që të mos themi mirë ne për Shqipërinë, zoti Dumani, uroj që të merret seriozisht me atë punë, edhe t'jap se nuk është vonë, pas 31 vjetësh, do shikoj krahasoj shtypin grek, me një gazetat dhe gazetarët libra që janë shkruar, me njëra tjetrën, edhe të thënë atë dhe të gjemat në Shqip, edhe e kollajt është e punë, edhe nuk mos ju duket çudi që brenda pak kohësh, ndoshta çështje muajsh, mund të shikoni derën e deputet që të kaloj derën e SPAK, i lidhur se për të kaluar ka më shpejt, mos u habisni nga këto që themi. Të kalojmë pak te fushata elektorale, ku ka pasur ditët e fundit një komunikim interesant mes kryeministrit Edi Rama dhe korçarit të njohur Ilir Vrenozi. Ju si e keni parë këtë lloj komunikimi në këtë lloj tallavaje të fushatës politike?
po pse nuk e bën komunikimin me ju? Sepse me ate ka me të lehtë. Shiko, në qoftë se e ki që e madhe është se e thamë dhe me përpara, kur e ke ngritur karrierën politike mbi llumin, llumi do marrësh, do mbledhësh gjithnjë e më shumë llum për të ngritur lart. Dhe në fund në llum do zhitesh. Po asnjë nuk e kishte pritur. Asnjë nuk e kishte pritur që Edi Rama do shkonte dhe do kërkonte sa i mund të jetë edhe me një lloj marifeti, se këto për marifete janë të vetmi, se këta për marifete dhe me gjëra të tilla, vogëlsira të tilla e kanë mbajtur pushtetin 30 sa vjet. Edhe Berisha nuk ja merrte mendje që Berisha do shkojë dhe do bëj aleancë, do bëj të pamundur me Belerin. As me Rama nuk ja merrte mendja se ka sa të duar Shqipëria, djemë dhe vajza. Mirë po, çfarë do të thuash me këtë? Si bie? Në qoftë se merr në intervistë ose në portal një njeri që ka një vlerë në shoqërinë shqiptare, që është vlerë, atëherë Edi Rama do e erësoj. Edhe Berisha, në qoftë se do merrte njerëz me vlera atje, do e erësonin Berishën. Ata janë të erësuar dhe të nxirr. Janë dy dele të zeza. Vetëm thjesht me qëndrimin që kanë mbajtur ndaj Belerit, Tirana e ka një pikë të bardhë. Po ata janë në nxirr, janë bërë në nxirr nga 35 vjet. Ata kishin qenë shenjtur që s'kan qenë asnjëherë se janë bërë. Pra kur shikon edhe një herë këta dy personalitete që fillojnë dhe mbahen, I duan afër këta të dy, sepse duke u krahas, duke e parë veten Berishën, duke e parë pranë në krah të Belerit, atëherë duket Berisha më I mirë. Duke e parë Ramën në krah të Vrenozit, në fund të fundit Rama është piktor, din të shkruaj, din të flas. E kush është Vrenozi, një hiç, prapse prap del sikur del një njeri I rëndësishëm. E dini se kush është karakteristika bazë e ordinerëve, e njerëzve ordinerë, e njerëzve pa personalitet, e njerëzve pa karakter. Njerëzit pa karakter, njerëzit pa personalitet, njerëzit pa dinjitet, kanë një tipar dallues. Tipari dallues I tyre është që ata zgjedhin shokët më të poshtë nga vetja. Njerëzit që kanë karakter, që kanë dinjitet, që kanë personalitet, gjithmonë I shikon të shoqërohen me njerëz më të mirë se sa vetja e tyre. Këta të dy e kanë humbur dinjitetin, e kanë humbur autoritetin, e kanë humbur personalitetin. Dhe shkojnë e merren me disa njerëz poshtë tyre. Po të shkosh te 313 në këto momente, afër tyre, ata kapot e mëdhenj, kanë ca qerra. Njëri I lan të brendshmet, njëri I lan çorapet, dikush që është më I privilegjuar I sjell bukën, edhe I kanë atje. Kjo sjellje I nderuar gazetar dhe ju zonjë zotrinje e këtyre me Beler e me Ilir Vrenozën, I ngjan atyre të 313-s. Duhet ishin atje, po është faj im, faj juaj, faj I të gjithë neve, që nuk I kemi quar atje. Dhe na sjellin atje si model të shoqërisë, Alfred Belerin, njeri, dhe Ilir Vrenozi tjetër, që s'na bie një damblat të gjithë. Nëse do ishit ju në zyrën e Edi Ramës, ball për ball me të, çfarë do t'i thoshit konkretisht për këto 12 vite qeverisje? Këtu do folim me emra ne. Unë nuk do I thoja për 12 vjetë të qeverisjes, sepse nuk ka qeverisur. As ky as Berisha, ata e kanë mbyllur me përpara. Shiko se është puna. Sepse Rama, për shembull, po të ishte një njeri që e don mendimin kundër, do më kishte mua në studio. Nuk është turp, apo ndoshta nuk e di, po mund të kishte mua në studio. Po kjo nuk bëhet. Edhe një gazetar, atë gazetarin e mirënjohur, unë I bëra një pyetje dhe I them unë se do ta bëjmë muhabet personal në mënyrë private, unë do ta tregoj, po kështu publike nuk e tregoj dot sepse jam I porositur që mos ta sjell në mënyrë publike atë. Kurse kur jemi bashkë privatisht do e diskutojmë kur takohemi poshtë, ku jemi takuar në qendër diku tjetër. Para pak ditësh unë kisha vërtet probleme ekonomike, mirë po duheshin intervistuar ushtarët, ish ushtarët e peshqepisë, sepse mbi ata mund të ngrihet një argument, janë të regjistruar në celular, janë në YouTube tani, janë diku tjetër. Unë nuk keq asnjë fjalë për tyre, se nesër pas nesër bëhen përgjegjës. Dhe kam shkuar, edhe I kisha thënë këtij gazetarit,
unë do kërkoj ndihmën e Gjergj Lucës. Me ndiqme dhe mendje, duke e parë si patriot Gjergj Lucës, do kërkoj ndihmën e Gjergj Lucës, djalin e Rek Lucës, Gjergj. Pavarësisht nga të përmendur. Dhe vete unë tek Rëzafa në Elbasan. Drejt tani, se unë jam dilaveri mua me intervistoni sepse i them gjëra drejt. Vetë atje, dhe rastësisht më takon mua të takohem u takova me Blendi Mane. Blendi ishte aty, me ftojnë tavolin, ujnë e kisha me vete, ujë do pija unë, se s'kisha për të ngrejnë e gjithë, ku e kam unë të rezit atyre punëve, edhe i tregojnë njerëzisht, një 2 javë për para, kështu, kisha përshkuar në Gjirokastër dhe në Berat. Ishte edhe në fije, nuk isha lek. Dhe i them, kam ardhur këtu për të kërkuar ndihmë nga Gjergj Luca në qoftë se më ndihmon me 200.000 lekë të vjetra, se nuk me mjaftonin parat për të shkuar. Edhe më thot mua Blendi Mane, unë tha për momentin nga ato 200.000 lekë të vjetra, unë do t'jap ty vetëm 20.000 lekë thaj. Po jo i thash unë, se serdha për të vënë në gjobë. Jo thaj, të 20.000 kam mundësi unë të t'jap që tani, që t'i kesh për një rrugë të shkurtër. Dhe me ato lekë kam shkuar herën e parë të shtëpia Ersengjinit, të Ngjerit, ushtarit të vrarë në fije, me lekët e Blendi Mane. Unë kam pritur aty, që nga mesdita, që nga mëgjesje, deri në ora 8 të darkës, edhe mëgjegji me gjithë se e kështë lejmëruar, se Blendi Mane ja tha ati, po, s'ka gje, me telefon nuk më përgjigj gje jo. Tani këti gazetarit të mirë njohur unë jam shpjeguar para se shkoj. Se kishin dyshime dhe këta, e dini që nuk do të përgjigjet, ku e dinu se si. E dini pse kam shkuar unë atje tani, ta marrësh vesh, se s'kam për vdek për bukore, jo. I them ty e për dikuj tjetër, nuk vdesin ju për buk. Këtu jo në hetë, ne. Unë i kam shpjeguar dhe po e shpjegoj dhe juve. Në qoftë i thash unë se në ndihmon Gjergj Luca, kjo do thot që Edi Rama është pro hapjes së dosjes së Peshkëpijës. Sa e din që unë po luftoj për atë, që të hapet dosja e Peshkëpijës. Po në qoftë se Gjergj Luca nuk në ndihmon, kjo do thot që edhe vetë Rama nuk është interesuar se ka bërë marrëveshje të fshehta, të gjithan pak me përpara, do ke bërë marrëveshje të fshehta dhe nuk ka për të ndihmuar Gjergj Luca, në qoftë se Rama është kundër hapjes së dosjes së Peshkëpijës. Tani, se Gjergj kishte me njëherë mas Ramës, kishte marrë telefon në Vrenozi. Sa është në lidhje të gjithave atyre. Unë kuptova atje, me vërtet, unë muaj me dha lekët, Blendi Mane dhe shkova në fije. Kisha lekësha për të kaluar, bileta ishte mjaft për mua. Shkova dhe bëre intervistën e parë, aty të shtëpia e reportazhin e parë të vogël, për profilin tim, tek shtëpia Ersengjinit, të Ngjerit, të vrarit, në masakrën e Peshkëpijës. Duhet ju them, që më pyetët pak përpara dhe do i kthehem prapë çështjes së Peshkëpijës, dosjes së Peshkëpijës. Në qoftë se Rama do donte që të hapet dosja e Peshkëpijës, nuk ka burr që ta ndalte të mos e kishte hapur ose ta hap tani. Edhe dosjen e Gërdecit do i kishte hapur, dhe do ishte në burg me diu, e duke bërë këtë që bën, këto tallavara, e duke sjell njerëz nga Amerika, e duke shëtitur ditë për ditë, me këngëtare, e me sa të tjerë duke blerë vila për të dashurat. Mirë po të kujtohet, ty ja them juve, zonjë zoti, edhe ju i nderuar gazetar, të kujtohet ajo rrahje e Iberit të spitalit Traumës, Edi Rama, Sali Berishës, shpatullave, natën kur shpërtheu Gërdeci, kjo donte të thoshte që një gjend në këmbë nuk ka për të rënë. Prandaj këto janë dosje të mbyllura me urdhër politik. Asnjë njeri s'u ndeshkua për disa ishin, ata janë kot që u ndeshkuan për Gërdecin. Asnjë njeri, akoma dhe sot, pas kaq vitesh, me diu, shëtit thash edhe njëherë tërë dënjan. Prandaj unë e kuptoj që si dosja e Gërdecit, që ka shkuar dhe është kthyer këtu, ka shkuar në Strasburg, edhe dosja e Peshkëpijës kanë mbyllje me urdhën politik, dhe është shumë e vështirë të hapet e Peshkëpijës. Megjithse të gjithë i shikojmë dhe nuk i ndeshkojmë dot ata që e kanë bërë atë. I shikojmë edhe unë, edhe ti, edhe ju, zonjë zotrin, këtu në Afrin, kudo ku jemi. I shikojmë se kush janë, e dim se kush janë. Mirë po ja që janë disa njerëz atje që për interesin e karrikës së tyre, për interesin e tyre familjar, politik, ekonomik, kanë mbyllur dosjet, i kanë ujdisur gjërat, dhe të mos hapet, dhe të mos dalë, të zbardhet, as çështja e Gërdecit, as çështja e Peshkëpijës, as sa dosjet e tjera.
Nëse do ishit ball për ball me kreun e demokratëve Sali Berisha, çfarë do t'i thoshit? Nuk më zgjenjeni. Nuk më keni zgjenjur në asnjë moment. Ç'do të thotë kjo? Në qoftë se ju do të kishit në qoftë se ju do e kishit njohur baban e Sali Berishës, atëherë do e dini që Sali Berisha nuk e ka përgjegjë ta shes Shqipërinë për 5 minuta. Dhe njëherë po ta përsëris. Në qoftë se me Berishën do takohesha ball për ball në zyrë, do i thoja në asnjë moment nuk më ke zgjenjur. Që nga 92-shi kur të kam votuar e deri tani kur të kam parë në 94 që kërkoj, që nga 94 kur kërkoj të gjitha pushtetet për vete, në asnjë moment nuk më ke zgjenjur. Sepse kush ka njohur baban tën, e din që ti nuk e ke problem ta shesësh Shqipërinë për 5 minuta. Ai që se ka njohur, nuk ka për ta marrë vesh ku. Ramës ç'a do thoja? Me Edi Ramën. Na ke zgjenjur e pare punën, na ke zgjenjur në disa dimensione. Vetëm një gjë nuk e kam pritur, domethënë, që të sillje njerëzit më të degraduar, më të paaftë, në pushtet se kam pritur. Por, edhe këtë tjetrën, të vish në pushtet me autobusin, ma vi, si që ke ardhur në 2013, dhe të shetisësh gjithë të pjesën tjetër të jetës tënde politike me charter e të zhitesh në luks si që janë zhitur kolegit të tu, këtë nuk ka shqiptar që ta pranoj e para, që ta pranojnë, ndoshta s'kemi mundësi të bëjmë gjë, por edhe po so hakmorëm ne, Zoti ka për të hakmarë, atë se na ke gënjur në mënyrën më të poshtër. Kur vjen me një autobus ma vi për të bërë ato për të ardhur në pushtet, dhe vinë, me fluturon, me udhëton, me avion, me charter, me të katër anë të botës, sa po të vish në pushtet, e bën dasma tjetri në kala, pa punuar asnjë ditë, kjo ka bërë dhaki vetëm me ty. Faq jenë tënde, faq fytyrën tënde. Shqipëria këto s'ka për t'i harruar kohë. Për të hakmarë s'kemi, se s'kemi ndërmend të hakmerëm me ty, jo. Të hakmerësh me ty dhe me Sali Berishën, është mundimi kotë. Nuk e meriton ju të hakmarën. As urrejtjen tonë. Injorimin tonë, meritoni, atë do e keni. Pështymën tonë nga distanca. A është munduar ndonjë nga partitë politike që t'ju rekrutoj apo t'ju përfshi në radhët e saj? Në radhët e saj nuk është munduar, por Kreshnik Osmani me partia Dheu, me qenë se i dhash firmën atje në qendër, ma ka përmendur që të më fusten, ma kanë përmendur që të isha pjesë e listave për deputet. E kam kundërshtuar, duke i thënë që unë nuk dua të jem antar partije. Kjo është, po si deputeti pavarur, s'ka mundësi që e shikon për një intervistë, jam duke u përpjekur për atë dhe jam duke marrë lek bojë. Jo ti përballoje unë shumat marramendëse që duhet për konkuruar përballë këtyre përbindëshve që kanë afër tyre oligarkë, mallorë, atje miliardë lekë. Pasi unë i dhash firmën atij, ky kishte shkuar dhe kishte bërë atje firmën, se donte firmë për të futur në fushat zgjedhore. Edhe pasi bëri atë propozimin për mua dhe punëstova unë, kishte shkuar dhe kishte bërë negociata me Berishën. Dhe unë i them, se kam folur randun atje, duke etiketuar me emrat më të këqij. Po si shkon dhe bën ti me firmën time marrëveshje me Berishën, kur Berisha është me Beleri. Pastaj ka folur ai llafet nga me të rënda, që nuk thuhet tani, se s'është mirë, është edhe darkë. E keqja nuk është aty, as që më bëri mua, as që e bëri kështu, as të gjitha tjerë. Unë kam kërkuar tërheqjen, se do tërheq firmën nga gjykata e Tiranës, kam vajtur atje, do përpilohet një dokument, sapo të kemu të rezinë ekonomike, dhe do e tërheqet e firmën që mos ta kem të ardhmen atje. Siç kam tërhequr, jam tërhequr nga kandidatura, si se kam planuar kandidaturën për të qenë kandidat për deputet. Ky ka bërë një debat atje me Berishën në lidhje me Belerin. Pse Belerin nuk e len? E kuptoni? Pra ky është debati themelor. Pse nuk e lëshon Belerin? Dhe Berisha i ka dhënë një arsyetim. Këtë arsyetim ai nuk e ka ndarë me publikun. Dhe ky është që na lodh neve. Se nëse unë, ju dhe shumë të tjerë
do e dini mënyrën se si e ka argumentuar gjithë këtë lidhje kaq të shtrenjtë Sali Berisha me Belerin, ne do e dini të orientohemi ndryshe. Mirë po kjo ka dy kuptime. E pare punës, neve na dëmton si kombë, sepse të vesh për shembull, të vesh në peshë, të bësh me një anë, e të nxjerrësh matan, të nxjerrësh jashtë përdorimit, s'ka ato, të nxjerrësh Ibsen e Lezin dhe të mbash Alfred Beler, kjo është rënd. Njëra. Ana tjetër, po mirë more, i them unë, more, se i thash një liga vetë politike, sa e sa të tjera. Po si guxove ti të mos na e bësh neve publike këtë? Kur ai bëri zgjedhjen midis teje si Kreshnik Osmani, ai thot jam dhe ekspert i sigurisë kombëtare, më kujdi unë, i marrëdhënieve ndërkombëtare. Midis Kreshnik Osmanit dhe Alfred Belerit, ai pranoi me vetdijet e plot Sali Berisha të mbaj Alfred Belerin dhe ta lëshoj Kreshnik Osmanin. Vetëm për këtë në lirësim, vetëm për këtë në çmim. Duhet që ta kishte bërë publike atë që i ka thënë, jo tha unë atë se bëj publike. Prandaj kam reaguar unë kështu. Po desh Zoti televiz nga vendi se Zoti është i madh dhe i bën të gjitha. Desh Zoti dhe unë nuk e pranova kërkesën, se sot nuk do isha duke folur në Skype me ju, nuk do më kishe intervistuar, hajde më rëdi legërën do kishe thanë, se hodhe një dy kokraveza atje legen një dhe si të tjeri. Shiko si u bere, mirë po, dhe është Zoti me ndihmoj, edhe po donë, me vonë, do të qëj, o në esër, do të qëj me WhatsApp ose me Messenger, do të qëj edhe kërkesën që më ka ardhur për të më përfshirë në listat për deputet. Zotin Elaj, në vitin 2020, në një intervistë televizive ju keni bërë një parashikim se si do goditen bandat sipas forcës tyre, duke nisur me Ilir Metën, më pas Sali Berishën dhe në fund Edi Rama. Po, banda me Vukit është bëhet e parë, është bëhet Meta. Tani është edhe Berishës. Edhe ve, pastaj kam thënë për Edi Ramën. Si mendoni se do të përfundoj kryeministri Edi Rama, duke qenë se spaku goditi Ilir Metën, por edhe Berishën me arrest shtëpie dhe tashmë ka mbetur vetëm kryeministri Edi Rama? S'lëvizun, aty jam unë. Siç kam qenë me 4 mars të vitit 2020, ashtu jam edhe sot. Edi Rama s'kam përgja bërë, kam thënë unë në atë intervistë, siç ja kanë bërë Maradona. E thirrën në Amerikë për të reklamuar kampionatin botror, e thirrën si futbollist i mirë njohur i shquar. Edhe i bën premtim që nuk do ta bëjmë kontrollin antidoping, atë kontrollin kundër përdoruesve stimulantëve, narkotik. Kur u fut atje, Amerika reagoi. Çka ky i thanë ata? Të bëjë dhe ky si gjithë futbollistët e tjerë. U fut atje, i morën analizën, se më duket se e bëjnë me anën e urinës. I morën analizën, doli me doping dhe pastaj bëri, u bë anti-amerikani më i madh Maradona. Edhe ky e ka filluar me dumanin, ky Rama. Kam për ta marrë, kam për t'ja falur. Amerika, sa do që ne, kush e don, kur e shikon se dikush i ka shkelur të gjitha caqet në raport me popullin e tij dhe me vendin e tij, nuk e mban atë lloj njeriu. Vjen momenti kur e lëshon dhe e lëshon shumë keq. Ju përmenda një mafioz në fillim, kur po diskutoja, Lucky Luciano. Ka qenë një mafios që i ka ndihmuar amerikanët për të futur në Siçeli, se donin të kalonin nga Siçelia në pjesën kontinentale, që të futeshin për në veri. Aleatët. Lucky Luciano i ndihmoi ata, edhe me Ginovezen, edhe me këtë Vincini Calogero, këtë që ishte në Villalba, këta mafiozët. A ishte në Burg, e ka liruar nga Burg Amerika, Lucky Luciano. E ka liruar në 26, me sa mbaj mend, diçka e tillë, ka 26-27, por nuk e la në Amerikë. E deboi që në Itali, të lirë po, të lirë në vendin tënd. Ndëshkime 70 të largoj nga Amerika. Të tregoj edhe tjetrën. Kur ka shkuar pastaj, pas një 2 vjetësh me duket, që vajti në Kubë, atëherë Kuba nuk ishte në Fidel Castro, kur shkoi Lucky Luciano dhe drejtonte Genovezen që ishte në Amerikë, Amerika i dha ultimatum Kubës që ta deportonte me njëherë dhe brenda 48 orëve kanë sjellë prapë në Itali. Ja Amerika kur s'ka falur njerëz të tillë, mos mendoni se do e falë Edi Ramën. Se ka bërë për të mos e falur.
na ka zgënjyer thash. Nuk të besohet more që një njeri ka marrë votën me autobus me ngjyrë mavi gjatë gjithë fushatës për të votuar. Gjithë fushatën e ka bërë duke udhëtuar me autobus me ngjyrë mavi dhe kur ka ardhur në pushtet ka fluturuar gjithmonë me charter. Dhe u kap edhe atje me Lufthansa, atje që dihet ajo, të desh të bente si kokosh edhe me Lufthansa, por Lufthansa e zbriti në tokë për maskën, e zonte të vinte dhe maskën. Janë shumë gjëra për të thënë, amiku jem. Janë 35 vjet të humbura, të gjegura. Janë 2 milion jetë që kanë ikur nga Shqipëria. Dhe ata ndoshta kur nuk kthehen më kur shohin gjëra të tilla. Nuk ka për t'i falur Amerika, sepse në qoftë se i fal, pavarësisht se të heshtur para armiqësinë e shqiptarëve do e ketë në jetë të jetëve. Sa rrezikon kryeministri Edi Rama nga amerikanët, duke qenë se ai dyshohet si i përfshirë edhe në dosjen e ish agentit të FBI-s Charles McGonigal? Do gjendet një vend për të kapur, se mund të ketë edhe gjëra të tjera. Po do gjendet një vend për të kapur, është si punë e virusit, kjo punë e dëmtimit e këtij. Është si punë vjen një virus për shembull, ta marrim ne në kuptimin e një virusi, futet në organizëm, edhe ku e bën folenaj, aty ku ka më shumë, ku është më dobët organizmi. Pika më e dobët është ajo e McGonigal. Ajo është pika më e dobët e Edi Ramës, sepse aty ai ka dalë krejt në skenë dhe McGonigal ka qenë njeriu më anti-Trump në Amerikë. Dhe për hir të vërtetës, McGonigal, po ta shikosh kështu me vëmendje, ai është më të vërtet nga skifterët e CIA. Nuk është do si do ai, i CIA se i FBI-s. Dhe të jesh në New York në një post të tillë, do të thotë shumë. Ajo që kemi dëgjuar ne deri tani, qofsh e gabuar, po ajo që kemi dëgjuar deri tani në lidhjen Rama McGonigal është vetëm maja e icebergut. Ajo pjesa që ka për dalë me vonë, ajo ka për të na habitur neve të gjithë dhe ka për të hedhur në erë dhe Ramën edhe të tjerë. Po kur shikon që Ramën ka për të zëvendësuar Sali Berisha dhe Fredi Beleri, ç'ti bëj Ramës tani? Ma thoni mua ju lutem shumë. Kur shikon Sali Berishën dhe Fredi Beleri që të vinë dhe Ilir Meti që të vinë të zëvendësojnë Edi Ramën, prandaj e kanë lënë. Prandaj ju them unë që janë të tre bashkë. Dhe janë hipur mbi atë Samarin që kam thënë në 2020, mbi kurrizin tonë dhe nuk na lëshojnë. Mbajnë njëri tjetrin. Ata mbajnë njëri tjetrin në kurrizin tonë dhe ne lodhemi nga pesha e madhe ekonomike, sociale, nga vuajtja, nga inferioriteti jonë, nga i kashilleku që na bën dhe s'kemi rrugë tjetër, nuk e mbajmë me peshën dhe fillojmë dhe kalojmë kufirin. Kush me këmbë, kush me dorë, kush me anije, kush me avione, sipas rastit. Nuk kanë për ta falur. Si mendoni, kush do goditet nga SPAK pas rastit të Erion Veliaj? Përveç Ramës, unë nuk pres asnjë njeri tjetër. Meta është brenda. Berisha bëj 8 muaj brenda. Dhe në qoftë se do bëj drena shumë, ka rrezik që ta themi pak më vonë. Tani Rama e ka radhën. Mua me frikin këta të rinjt. Këta të rinjt, qoftë Qori, qoftë Lapaj, qoftë të gjithë këta. Sepse këta kanë marrë një distancim nga këta, nuk e di sepse. Megjithatë do ishte mirë që populli të qohet. Të kishte një qeveri teknike, zonjë e zotrinj, edhe ju i nderuar gazetarë. Në Shqipëri kishte një qeveri teknike, dhe ajo qeveri teknike të bënte vetëm një gjë të vogël, që unë do e bëja një herë, do e firmosja atë urdhër. Dhe merre letrën këtu përpara, edhe do e firmosja. Ilir Meta, Edi Rama dhe Sali Berisha të hetohen në Amerikë. Kaq. Pse? Se me flamurin amerikan në kanë vjedhur. Njerën dorë mbanin në xhepin tonë, duke na vjedhur parat tona, gjersën tonë, gjakun tonë, vuajtjet tona, na linin pa ujë e pa bukë, kurse dorën tjetër thonin ne jemi pro amerikan, jemi pro perëndimor. Me flamurin amerikan në një dorë dhe me dorën tjetër e kishin në xhepin tonë, kështu kanë çarë deri tani. Prandaj e mira është të marrë Amerika se në Shqipëri për faktin tonë të keq këta nuk kanë lënë njeri pa përlyje, pa ja dhenë një thel dhe pastaj duke ja bën fokusin me i thonë ke ngrenë dhe ti një pel. Ai ka ngrenë një thel, qoftë avokat, qoftë prokuror. Këta janë kaq të fuqishëm, po thash dhe në fillim,
sa që kur arrin të paguajnë konsulentët më të shtrenjtë të botës, kur arrin të paguajnë avokatë si Berisha, konsulentin që ka tani, si Velije, me avokatin që paguan kaq shtrenjtë, avokatin më të mirë të botës, si Rama që arrin të korruptojë agentin më të mirë të botës. Këta janë shumë të fuqishëm për një popull kaq të dobët, kaq të lodhur, kaq të varfër, kaq të rënuar si populli dhe vendi jonë. Nuk më merr mendje që ka hekura në Shqipëria për t'i mbledhur këta. Uroj po, nuk më merr mendje. Prandaj Amerika ose të merret vetë ose të na thotë, por një gjë dim të themi, nëse Amerika vendosë që të mos merret me këta njerëz, hasmerin tonë do e ketë në jetë të jetëve. Si mendoni, kush mund t'i fitojë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 11 majit? Janë të tre bashkë dhe unë nuk merrem me ta. Tër jetën e tyre këta kanë qenë bashkë kundër nesh. Vetëm ne jemi të përqarë. Sa më shumë përqahemi ne, na tallen, aq më shumë bashkohen ata. Po ti shikosh, siç i thonë sa veta në aeroporte, jashtë shtetit, ku janë atje që si shohim ne, këta shkojnë me njëri tjetrin mollë ftua. Kur vinë këtu bëhen sikur vriten dhe priten me njëri tjetrin. Janë bashkë miku im, dhe bashkë kanë bërë të gjitha, pavarësisht të dalin e bëjnë sikur janë të veçuar, të sherruar, të zemruar. Ju do të votoni më 11 maj apo do të protestoni në mënyrën tuaj? Do gjej mënyrën për të protestuar, nuk do votoj. Do doja të votoja. Për shembull, të jap një shembull, ta përmendaj pse në lezin, sepse unë e respektoj atë njeri, ka edhe të tjerë, Shqipëria djem që mund të ndryshojnë. Mirë po, ai njeri mua duhet të më bëjë të qartë raportin me të gjastën. Ata me të gjastën e kanë vendosur që mund të bëjnë aleancë. Po qoftë edhe një fije, sikur të ketë, një metastazë, sikur të ketë të gjasta me Fredi Beleri, unë nuk e votoj dot. Nga e majta unë e di se ai nuk do bëj koalicion me Ramën. E kanë thënë, qoftë Dashamir Shehi, qoftë ky Ibsen Elezi, edhe të tjerit. Mirë po, kur i shikoj nga e gjasta, që është i pranishëm elefantin e dhomë dhe po bën namin, s'ka lënë qelçurinë, e ka për të hedhur dhe tavanin nga lart, edhe atë poshtë, shtrojën nga poshtë ka për të hedhur ne. Kur shoh një elefant të tillë me të shkuar kaq kriminale, kaq të zezë si Alfred Beleri në dhomë dhe gjatë, unë prapë mendohem, edhe unë i them, pse unë të kam respektin më të madh, po e them nëpërmjet jush këtë, sepse ai është i zënë me fushat. Kam respektin më të madh për te. Mirë po, si munde, qoftë Shehi, qoftë të tjerit, edhe për këta, Dashamir Sulën, që e bën me një. Dashamir Sula do ishte hero. Dashamir Shehi. Dashamir Sula, Dash Sula, si e kishte ai i Pekinit. Dashnor Sula, po. Dashnor Sula, po. Se e kam edhe mik, në një farë mënyre. E kisha mik pa e ditur, se jam larg shtëpisë, unë jam larguar, edhe e kisha mik pa e ditur. Kam shkruar ca gjëra unë për te, dhe nuk i kam hequr, aty i kam në profil, aty kam në mbetur. Në qoftë se Dash Sula do ishte treguar burr në momentin kur Sali Berisha e beri kalbet e Fred Beleni dhe thoshte, jo, stop, ka që ishim bashkë, unë largohem. Për hir të interesit kombëtar dhe të dinjitetit kombëtar, unë nuk pranoj të jem në të njëjtin koalicion me Fredi Beleri. Për mua, ai do kishte ndarimin më të madh. Jo vetëm që nuk e beri, po qëndroi deri në fund dhe qëndroi edhe në mbrojtjet e tij. Ashtu siç nuk na e mori mendje që në mbrojtjet e Fredi Beleri dhe në koalicion me Fredi Beleri dhe me Dulen do ishte shpëtimi i rizit. Tani të themi se sa gjëra. Ore, këtu i ka dalë fundi kësaj pune, e kuptoni. Si mund të shkoj Dilaver Nera që ke tani ti në ekran, të votoj kur shikon gjëra të tilla kaq ekstreme. Që ka bërë nami, ka gjetur rastin Greqia, ka gjetur rastin të Bayraktarët, të këta pronarët, të këta bejlerët, të agallarët, nuk dolin të bëjnë bam, të dalin italisht për para për të mbrojtur vendin e tyre. Dhe na shpalli luftë Greqia. I shpalli luftë Italisë edhe neve, zuri shkak edhe zerva me këtë raste, që që mu dha rasti, edhe i deboj qemrit i soli këtej. Dhe kjo përfaqësuesi qemrëve. Shpëtimi i rizit. Dhe me Sila Doda,
që është nusja e Nkeldemit, këta të dy shkojnë dhe bëjnë koalicion së bashku me Belerin dhe me Dule. Edhe unë shkoj të votoj, as për njerën palë, nuk mundet, mos si mund të shkosh të votosh. Si mund të shkosh të votosh për këta të vjetrit, thashon, për PDI-n, që e kaja, PDI-uja, si mund të shkosh për shpetivizitin, për Mesiladodën, për Ramën, për Metën, për Berishën. Dakord me këta. Tani, të marrim dhe të rinjtë edhe njëherë, se duhet bërë e plot, tani që është bëjnë, tashti se unë duhet të sjarohem, se për ndryshe unë flaskot. Si është e mundur që Adriati Klapaj, Pano Soko, Arlin Qori, të gjithë këta thonë e keqja me e madhe është Edi Rama. Këtu me dhem mua. Jo se është e keqja e vogël, e thamë me përpara ne, se si ka për të paguar kusuret e Amerika, me ato që ka bërë. Mirë po, kur Edi Rama, Belerin, një hajdut të tillë votash, një njëri me kaq shkuar të zezë edhe kriminale, e mori zvarë dhe e futi në burg. Kurse Sali Berisha e ka marrë dhe e ka ngritur në pjedestal duke bërë kryebashkiak për Berishën, ai është bërë kryebashkiak ai. Dhe pasi është bërë kryebashkiak, në atë shkallë, duke u ngjitur mbi atë që s'ia dhanë, është bërë eurodeputet. Si është e mundur që Adriati Klapaj? Si është e mundur që Pano Soko? Si është e mundur që Agroshehaj, që Agroshehaj ka qenë pro çështjes së Belerit? Dihet e punë dhe s'ka që të thotë ai. Ai ka hedhur lekët që për të bërë ato punë, mirë Shqipëria, sa të hedhësh 3 milion euro sa ka hedhur ai në fushat, imagjino sa ka përfituar ai. Po bravo i qoftë, ka gjetur budallësi puna jonë dhe mirë e bën. Ose Pano Soko ose Arlin Qori. Si ka mundësi që këta nuk e shohin këtë elefant dhe të thonë, po i keq është dhe duhet rrezuar nesër Edi Rama. Po nga ana tjetër kemi një të keq që ti është zakonshme në anën tjetër, që bën koalicion me Berisha, bën koalicion me Fred Belerin. Dhe e dini se çka thana para pak ditësh në Janin. Prap Fredi Beleri duke diskutuar për Voli e Piri. Prap Fredi Beleri duke diskutuar për çështjen e shkëputjes ose të aneksimit të Shqipërisë së Jugut. Edhe Berisha thotë në fillim i dha detin, tani ato pjesët që ka bërë nuk e dim, po mua me dhem mirë Berishën se e dim, se kemi parë me detin dhe me gjërat të tjera. Mirë Ramën se e dim, mirë Metën se e dim. Po këta të rinj të mos, si nuk e shohin këtë aleancë me dyshimin më të madh, me zemratën më të madhe dhe me urrëtitjen më të madhe më. Si guxon të thuash që është e keqe më, po jo e keqe më e madhe. Dhe të lësh këtë të zbuluar Berishën që është në koalicion duke detyruar Qemrit, duke detyruar aleatët e tjerë, që s'janë të detyruar, pa ata se kanë ide nga politika, duke detyruar që të jenë aleat me Belerin. Dhe këta heshtin për Belerin dhe merren me Ramën sepse duan një karrige në parlament. Nuk shkon për Adi Laveri që të votoj unë personalisht, nuk mund shkoj të votoj të vjetrit, se e di se kush janë. Po nuk mund shkoj të votoj të rinjt, se janë me kim, janë jo të rinj, po janë të zinj dhe me të zinj nga këta të vjetrit ose të rinjëruar. Prandaj dhe janë zgënjye. Prandaj janë njerëzit në mes të rrugës dhe nuk besojnë. Si është e mundur ma Adriati Klapaj del atje dhe thotë Edi Rama është e keqja më e madhe e këtij vendi. Për anën ekonomike po. Edhe për anën politike, po këtu kemi një diçka, është një çështje kombëtare bre. E besoni ju që Fredi Beleri është kërcënim për sigurinë kombëtare apo jo? Ndoshta si ju besoni. Është kërcënim, ora Adriatik, ora Pano, ora ti, Arlin Qori. Është kërcënim për sigurinë kombëtare, ora Endri Shabani. Hapni gavot. Fredi Beleri është kërcënim për sigurinë kombëtare. Po dhe tërhiquni në kohë dhe bëni diçka më të gjykueshme, më të arsyeshme. Ju mendoni se janë të gjithë shqiptarët si puna juaj? Jo, ka në Shqipëri. Jo se unë, që unë se mazjeve, ka burra. Në gjithë mos shkem në gjërat të tilla, bëni thirrni paksa trurit, hapni gavot, edhe pranoni gjërat. Në aspektin kombëtar, është e keqja më e madhe është filani. Në aspektin ekonomik dhe politik është filani, ndani gjërat, se ju s'keni për të bërë profesor sa t'je dita, se është kollaj të bësh mësues për 50 nxënës atje. Po është vështirë të bësh mësues popujsh.
Dhe ju s'keni për të bërë kur, po. Mirë kjo Shqipëri, se ku ka rënë. Se po të ishit ju, kam thënë dhe po përferis, nëse Pano Soko, Endre Shabani, Arlin Qorri, edhe Adriatik Labaj, në qoftë se do ishit serioz, mësues të popujve dhe politikan me ideal, do kishit pas jush studentët, do i kishin ndjekur. Pas i studentët do të ashofë soratin, sepse bëni gjëra të tilla. Edhe kur të duan se studentët që i kenë auditorë të vinë prapa, do të vinë prapa unë, gjenë sa emigrantët që keni marrë të janë, sa pensionistë, baruar, hallegjit të shkretër, që e me grikë të varit, apo emigrantët që ecën me atë patriotizmin e shkretit, me atë pasërtin njerëzore dhe shpirtërore, edhe përfitoni nga ata, dhe nuk keni guximin të shkoni atje të studentët tuaj që jeni përdit me ta, që ju thoni na ndihmoni se ju ndihmoj. Se kjo është një kauzë. Aty do mbyteni, aty do ngelni, se këto janë gjëra të rënda, janë sa marrëveshje të fshehta nga brenda. Ju për fat të keq nuk keni tru, për fat të keq nuk keni tru, po jeni budallë, po populli nuk është budalla, se është duke ka instinkt populli. Prandaj jeni duke na tallur, jeni duke na provokuar, jeni duke vazhduar linjën e vjetër të politikës së vjetër. Me një makjazh të ri, thjesht makjazh rinor, vitesh, çështje vitesh. Në mentalitet jeni më të vjetër se të vjetër. Kaq di unë. Zotin Elaj, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Falenderit dhe unë uroj që të mos ndodhë asgjë e keqe, por më mirë të paralemrojmë dhe sepse duke paralemruar kemi mundësi për të parandaluar. Nuk kanë qëllim për të përhapur panik, kanë qëllim për të parandaluar disa njerëz që mos të shkojnë me tutje, me thellë në gjëra të tilla që mund të çojnë në ngjarjen që ja kalojnë 97-ës. Uroj të mos ndodhë asgjë dhe të ndodhë më e mira. Megjithatë, gjërat unë i them ashtu siç i mendoj dhe ashtu siç i gjykoj. Të gjithë të mira. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.